Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel nderuar teleshikues. Ky është emisioni i fundi i Open për këtë sezon, për 2018-ën. Dhe kemi marrë një vendim të rëndësishëm. Sot nuk do flasim për politikë. Po, vërtet, nuk do të flasim për politikë. E dim që kemi tepruar disi, po në fakt situatat politike kanë qenë këto, kanë prodhuar lajme, kanë prodhuar ngjarje. Sot do të respektojmë atmosferën festive që do të dëshironte çdo kush ta kishte në shtëpi. Ne do të flasim sot, do të bisedojmë me protagonistë e jetës publike për të folur për 2018-ën e tyre, por edhe për 2018-ën e përbashkët, se si na ka shënuar ky vit të gjithëve në publike, por edhe në private. Janë disa emra që unë i kam të dashur, por besoj gjithashtu edhe ju. Janë mix nga fushat të ndryshme të jetës, shoqërisë, të artit. Kam një shkrimtare për shembull, që është edhe mikja ime, është Vera Bekteshi, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit që ke ardhur. Faleminderit. Do të flasim më pas për 2018-ën e Verës. Profesor Përparim Kabo, mirëmbrëma, mirë se erdhe profesor. Sa shumë të jam lutur të vish në Open dhe më në fund të erdhe. Faleminderit. Po, isha shumë kërkues për cilësinë e panelit, kështu që sot më ke plotësuar kushtet. Sot të bindi. Po. Jam e kënaqur, mirë se erdhët. Grita Duma, që është një politikane, po do mbaj fjalën, që nuk do flasim për politikë, ose jo thellësisht për politikë, po aty rrotull, dhe gjithashtu një emër shumë i njohur, i dashur, një mik dhe koleg, Altin Basha, i Portokallis, mirëmbrëma. I cili unë do ta them që në fillim ka bërë një portokalli për vitin e ri, që nuk e keni iden, po do kemi mundësi pasaj të flasim. Një produksion i shkëlqyer, urime, komplimente. Faleminderit. Unë duhet ta filloj me Vera Bekteshin, që është një shkrimtare që në fakt nuk e ka nisur kështu. E ka nisur jetën e saj me dëshirën për të bërë shkencëtare. Vera ka mbaruar për fizik, ka qenë e shkëlqyer në fizik, ka bërë dhe doktoraturën, me njerë sa është kthyer nga internimi, sepse kush e njeh Verën e di dhe historinë e saj, po ndoshta për gjithë ata që nuk e njohin, një profil të shkurtër. Vera Bekteshi, vajza e general Sadik Bekteshit, është një nga personat e goditur fort nga diktatura. Megjithatë, ajo gjeti forcën të ringrihet. Ajo u lind në Tiranë në zonën e bllokut dhe në vitin 1969 përfundoi studimet në degën e fizikës dhe ëndër kishte të bëhej shkencëtare. Në 1974 Enver Hoxha nisi fshesën kundër ushtarakëve të lartë dhe Vera Bekteshi nga pedagoge përfundoi në internim. Si të mos mjaftonte kjo, bashkëshorti e divorcoi pasi nuk donte të vuante pasojat bashkë me të. Por ëndra për të bërë shkencëtare dhe forca e saj e brendshme ishte më e madhe se goditja që pësoi. Në 1997 ajo mbrojti doktoraturën në fizikë. Vera Bekteshi prej kohësh është afirmuar edhe në letërsi dhe ka botuar romanet Një det i moçëm, Ora me rër, Vila me 2 porta dhe së fundmi Vila me 3 porta, një roman autobiografik. Vila me 3 porta, libri i jetës që ka ardhur si një dhuratë e rëndësishme 2018-s, apo jo Vera, ka qenë një vit i mirë pikërisht për këtë arsye, ndoshta. 2018 ka qenë vit i mirë jo vetëm për mua, po për gjithë familjen time. Do ta nis nga Isabela. Ne jemi shtuar në familje me një vajzë të vogël, tani mbush 9 muajsh, një fëmijë mrekullueshëm që e ka lindur vajza e motrës time, po duke qenë se unë i kam mbajt paq sa motra ime, vajzat e saj në fshat, e konsideroj vajzë besjanën, kështu që Isabela është besa ime. Në internim apo jo? Po, në internim. Kurse Isabela ka lind si vjetë 2018 në prill. Një sukses tjetër i familjes sonë ka qenë operacioni i vllajt tim në New York, që hoqi një copë mushkërie, po e përballoi me sukses dhe tani është shumë mirë. Pastaj erdhi libri im. Ky libër është bazuar në librin e parë dhe nuk i është hequr asnjë fjalë librit të parë, mund të ketë korrigjime, po ka shtesa në kapituj, ka edhe 200 e ca faqe të shtuara.
Libri përshkruan jetën tuaj në mënyrë të veçantë në internim, apo jo? Po, lënda kryesore e librit është jeta ime. Së pari dua t'u bëj këtë pyetje. Përse, sipas mendimit tuaj që e keni jetuar në vetë të parë diktaturën, kjo temë tërheq akoma kaq shumë? I tërheq njerëzit përgjithsisht tani janë shumë në mod romanet autobiografik dhe është edhe zhanër i ri, ku shpeshherë kanë filluar e përzihen dhe me fiction, me një pjesë fiksioni, po kështu edhe në filma, por me i siguron ky mori qytetarin, si thuash, ky zhanër i ri romani. Po unë e kisha bërë që para 10 vjetëve, Vilën me 2 porta, po e ndjenja që nuk kisha thënë shumë gjëra dhe gjithë miqtë e mi ngulnin këmbë, sidomos gjatë 2017-ës, që unë duhet fillonja të rishkruanja Vilën për arsye se nuk kisha përfshirë ngjarje shumë të rëndësishme në të. Në hyrjen e librit unë i shpjegoj arsyet pse e kam shkruar përsëri, por arsye kryesore është dhe fakti që jo vetëm unë, nuk janë vetëm kujtimet e mia, po tashmë janë dhe kujtimet e 2 vëllezërve dhe të motrës time. Kështu që është me 4 zëra tashmë libri. Libri ka patur sukses, prandaj dhe ne po e citojmë në mënyrë të veçantë, sidomos tematika e trajtuar është botuar në shtyp, pjesë nga libri janë botuar, janë komentuar, ka pasur debate, apo jo, i prisnit të gjitha këto, sepse duket sikur sa po e prek një tas të kaluarës, ringjallen hije, mistere. Po, patjetër se një libër i shkruar me emrat e vërtet prek shumë njerëz. Dhe me thënë drejtën do një lloj korajoje të shkruash libra të tillë. Po, unë e mora këtë vendim që para 10 vjetëve dhe tashmë nuk kam shtuar emra të tjerë. Janë shtuar ngjarje të familjes edhe të komshinjve, që ishin dhe ata të dënuar si ne, po jo emra të tjerë që kanë të bëjnë me persona që na kanë keq trajtuar, që na kanë dhënuar. Por është një kapitull që është një ngjarje në pyll, ku flas për një sekretar partie atipik, sekretarin e partisë së Vodzës, të fshatit ku ne jetonim, dhe që si bindesh fare urdhrave të partisë dhe siç del atje, në sy bindesh ai, se ashtu e fluturonin Fuzinburg, po që e kishte kuptuar fare mirë që ne nuk ishim armiqtë e popullit. Neve na kishte kap lapsi, kishim ardhur aty për arsye politike, për arsye që i dinte diktatori, dhe që organizoje, që e quajti fshesën e hekurt si komplot organizuar nga ushtarakët nga generalit e lartë për të rrëzuar pushtetin popullor, dhe ne ishim aty rastësisht, ai e dinte këtë gjë se kishim vite që jetonim dhe punonim bashkë. Kështu që do gjeni dhe një sekretar partie atipik. 16 vite janë. 16 vite. 16 vite në internim të Vera Bekteshit, një nga vajzat më të bukura të kohës në Tiranë. E vlen të thuhet. Unë kam dëgjuar shpeshherë nga Vera rrëfime në vetë parë të historisë së saj. Edhe kam një pyetje, ndoshta kush do ti përjetoj ato rrëfime, ato vite, mund të shkoj të lexoj librin, po unë kam një pyetje, zonja Bekteshi, pikërisht për këtë. Për sensin që ju shprehni shpesh në tregimet tuaja, jo vetëm në libër, por edhe mes miqve, të gjithçka e ka ndodhur në internim. Dhe pyetja ime është kjo, a çlirohesh ndonjëherë? A jeni çliruar nëpërmjet tregimit, shkrimit? Sigurisht që të shkruarit është një çlirim shumë i madh dhe një jetë psikologji. Ja u rekomandoj njerëzve që të shkruajnë ose të vizatojnë ose të kompozojnë, kush mundet, të këndojnë, të bëjnë art përgjithsisht. Unë e mora vendimin shumë vonë, mbas 20 vjetëve kam filluar të shkruaj, por pastaj gjithë ato brengat që i kisha duruar me një lloj stoicizmi mu çliruan dhe gjatë gjithë shkrimit të librit, e kam thënë dhe herë tjetër, mu çliruan lotët për herë të parë me shumit, se atje hiqeshim çik dhe si cuba, kështu, nuk e jepnim veten dhe kur na thrisnin për të na detyruar për diçka që e vështirë. Po, gjatë shkrimit të librit ka qenë një çlirim shumë i madh, por jam me mendimit që një dhimbje e madhe, një dhunë e madhe e ushtruar, sa gjitha ajo që një makinë e madhe dhune, që të jemi të qartë, gjithë shqiptarët që kanë jetuar në diktaturë kanë pësuar një çnjerëzi, është çnjerëzore të jetosh në diktaturë. Por të jesh i shënjestruar, ky është ndryshimi. Të jesh i shënjestruar prej saj, me një fjalë të jesh gjithnjë në tabelën e qitjes, ajo është e papërballueshme. Dhe që ta përballosh, këtë kam dashur të shpreh në libër, se çfarë mekanizmash mbrojtës
duhet të përdorësh që ti të përballosh shënjestrimin. Se shpëtove nga plumbi i parë, po ata janë pafund. Ata të vinë mes natës. A çlirohesh ndonjëherë nga frika, nga pendesa, nga gjithçka që të shkakton ai 16 vjeçar? Në qoftë se je çliruar nga, të themi, nga çështjet psikologjike, unë përgjithsisht jam e shëndetshme, po ajo puna e rëndë na ka shkatruar trupin, kockat, inflamacioni i kolonës vertebrale nga peshat e rënda. A ju thash një herë, të kujtohet kur promova librin. Mbaj mend që një ditë kam mbajtur 30 ton kastravec. Po 30 ton më doli kocka këtu. Kjo nuk që gjëja më e rëndë e internimit. Po sa për t'ju thënë që ka dhe këtë dhe ajo lë pasoja. Pagjumësi kam, për shembull kam. Pagjumësi të përjetshme. Profesor, nuk i kemi për llogaritme komunizmin, dua të ndajmë vetëm nga një opinion me të gjithë që janë këtu për të ndarë më pas historitë personale për 2018 me gjithë secilin. Do të thoja që në përgjigje të pyetjes që bëhet, ka një shprehje latine, fola dhe shpëtova shpirtin tim. Vera ka folur dhe shpëtoi shpirtin e saj. A kemi pasur ne një gulag shqiptar dhe pse nuk ishim Solzhenitsyn deri vonë? Përse shkrimtarët e shquar nuk e morën këtë temë të internimit, po merreshin me tema të tjera, para 90-s dhe mbas 90-s. Atëherë duhet një protagonist real, si Bekteshi apo të tjerë që kanë vuajtur, për ta treguar këtë, se kjo është pjesë e historisë së Shqipërisë, një pjesë disi e errët, okulte, e mbyllur, por e jetuar nga bashkëdhetarët tanë. Kështu që në këtë kuptim unë e përgëzoj. Mendon njësoj Basha që nuk i kemi bërë llogaritmet kaluarën tonë, ne kam fjalën për periudhën komuniste? Mendoj që po, mendoj që jo mjaftueshëm. Madje mendoj që ky nuk duhet konsideruar si një hapësirë kohore me terma të qartë, por duhet konsideruar si një proces i përjetshëm që ne si shoqëri kemi nevojë ta përballojmë. Pra të vërtetën e diktaturës. Sepse fjala vjen, unë kam jetuar në atë periudhë, unë kam qenë 18 vjeç kur ka ndruar sistemi, kam jetuar gjithë këto vite me informacionet të vazhdueshme për ngjarje, për eksperjenca njerëzore, por sfundi morëm, fjala vjen, unë nuk e njihja realitetin e kampit përqendrimit të Tepelenës. Të tilla gjëra mund të ketë shumë. Tepelena ishte një katastrofë, ishte një detajet që njerëzit, ka dëshmitar, ka njerëz që flasin. Madje një lloj rezistence për ta mohuar ekzistencën e atij kampi, mu duk, nuk e di, mu duk shumë herët, shumë e zezë, mu duk, nuk kuptoj arsyen pse duhet mohuar, pse duhet konsideruar një kamp pune si gjithë të tjerë dhe jo një kamp njerëzor. Ndërkohë që atje kishin vdekur fëmijë. Dhe më makabra ka qenë llogaria, kanë vdekur 20 apo 100 apo 300 fëmijë. Kjo është makabër fare pastaj. Të tilla gjëra ne kemi nevojë ti kemi vazhdimisht. Madje ne tani kemi një brez i cili pothuajse nuk e njeh fare atë periudhë, nuk e di fare çfarë ka ndodhur. Është një detyrim i jashtëzakonshëm spaku i atij brezi që nuk bëri dot ndryshimin e madh. Që spaku ti mbaj gjallë dëshmit, që ti përcoj brez pas brezi. Kemi nevojë për një katarsis social i cili sigurisht të bëhet nëpërmjet artit, ka pasur tentativa, nuk mund të them që s'ka pasur tentativa, por asnjëherë të plota, asnjëherë të thella, asnjëherë të përjetuara fort, mendoj. Fjala vjen për një kohë shumë gjatë në atë teatrin kombëtar për cilin bëhet sot një debat i jashtëzakonshëm, aty janë bërë gjyqjet e viteve 40-45. Madje atje ka pasur në pjesën e llozhave, atje ku rrinte Enver Hoxha, ka një hapësirë dhe ka qenë shkruar arti është një mjet për edukimin komunist të masave. Ka pas bërë shumë përshtypje sepse e kam parë që i vogël dhe e bukur ishte që publiku nuk mund ta shite, se publiku shifte skenën dhe kishte kurrizat, sepse llozha ishte mbrapa kurrizat publikut. Ajo ishte që artistët ta shihnin atë. Pra çdo artist që dilte në skenë nuk duhet harronte që atje kishte një detyrë politike, tipike politike, dhe nuk duhet harronin se çfarë mund ndodh. Kështu që në këtë kuptim, ajo sallë për shembull i ka parë gjitha këto, është dëshmitare e kësaj historie. E kur nuk kam parë fjala vjen, ka qenë një interes im i vazhdueshëm si artist që të bëj një gjyq real. Siç ka bërë Peter Weissi gjyqin e Nurembergut për Holokaustin, ashtu do doja të bëja një gjyq sepse atje kanë ndodhur gjyqe reale, atje kanë ndodhur gjyqe poetësh, artistësh, besimtarësh, priftrinjsh, intelektualësh, deputetësh. E mjafton të vihen ashtu siç janë, të lexuara
në seancat gjyqësore, unë kam lexuar një libër që e ka botuar djali i njërit nga poetët, i Wilson Bloshmin, dhe një libër për Gens Lekën dhe Wilson Bloshmin. E kam lexuar për këtë interes, pra, dhe të shohësh se si secili prej tyre ka qenë i ndjekur nga 15, nga 16 veta, secili ka pasur detyrë, dikush e ka pasur në lagje, dikush në shtëpi, dikush në punë, dikush në shitore, mënyra se si janë një organizim, aty e shef ku ka shkuar energjia e shoqërisë tonë. Detajet me cilat ata përshkruajnë veprimet e tyre, por edhe mënyra se si janë gjykuar në gjyq, mënyra se si janë pyetur, mënyra se si kanë dalë dëshmitarët, është gati një dramë reale është. Nëse nuk e dija këtë gjë që romanet autobiografike janë në modë, mund them që në trend tani në teatrin botëror dhe europian është teatri dokumentar. Madje ka festivale shumë të rëndësishme për teatrin dokumentar. Mendoj që kjo është një fushë ku ne mund të punojmë shumë. Ka disa kolegë cilët kanë nisur të bëjnë gjëra në këtë drejtim. Ema Andrea po bën një projekt madh për këtë, për të mbledhur dëshmi etj. Kështu që mendoj që kemi mundësi për të bërë. Dimitri Anagnosi ka bërë një tekst shumë të bukur, një vepër, Nata e trokitjeve me xhama, për atë periudhë, por kemi akoma nevojë për të bërë gjëra. Më fal se zgjata shumë, po. Jo, ishte interesante dhe bukur çdo gjë që the, sepse është tema e tillë, apo jo, Duma. Po, unë kam një refleksion të pse nuk arrim dot, domethënë, te brezi i ri ta prekim me historitë njerëzore të asaj kohe. Pa diskutim sepse pas viteve 90 e gjithë shoqëria shqiptare pati një rendje të fortë dhe një tendencë për të harruar. Domethënë, ne kemi probleme me memorien historike, edhe nuk kemi problem se nuk do ta shikojmë atë si problem, po ta shikojmë njërë si shkak, pse e kemi këtë problem. Domethënë, nevoja jonë për të harruar, për të kthyer shpinën historisë. Mund vi nga një vuajtje e gjatë, e dhimbshme e historisë tonë në shumë vite, edhe njeriu njësoj si kur po ta krahasoj me trupin biologjik, kur plumbi prek trupin, njeriu nuk vdes nga dhimbja, sepse ajo e mpin. Domethënë vetë natyra biologjike e njeriut në dhimbje të fortë bën një narkozë biologjike. Kështu duket her pas here sikur është edhe gjendja shoqërore e Shqipërisë sot, që ka një narkozë historike me pa dëshirën për të kujtuar, pa dëshirën për të riprodhuar vuajtjen. Sepse varfëria ekstreme në cilën ne në vitet 90 u përballëm, e bëri çdo individ të kërkonte njëherë një lloj ngopje minimale, bazike, materiale. Dhe kjo ngopja minimale bëri që ne të gjithë në një farë mënyre të donim të mos merreshim me historinë, me shpirtëroren, me vuajtjen verse të arrinim në një nivel bazik human njerëzor. Dhe jemi akoma aty sot në një farë mënyrë. Pas 28 vjetësh, askush të mbajti përgjegjësi kurrë për asgjë. Kjo është përgjegjësi e pjesës së sipërme të shoqërisë. Por ajo që mua më shqetëson, se kjo është përgjegjësi dhe e politikës, pa e bërë politike, që nuk pati një katarsis apo nuk pati një drejtësi në këtë situatë, për mua është përgjegjësi e klasës politike, edhe deri sot. Edhe duhet përgjigjet klasa politike, edhe sepse nuk vuri drejtësi, këto 28 vite drejtësi historike. Po për këtë nuk gjykohen dot shqiptarët në tërësi. Ajo që sot unë kam shqetësim si njeri që studioj shoqërinë, si sociologe, pastaj si pjesë e politikës, që është e dyta, ajo shqetësimi që kam unë sot është dehumanizimi. Domethënë, ne jemi shumë pak njerëzor. Historitë biografike i shërbejnë shpirtit njerëzor i cili në Shqipëri duhet thënë është i tharë dhe nga besimi fetar. Është i tharë. Nuk sot është shumë e vështirë të besosh tek e mira dhe t'i kënaqesh të mirës së tjetrit. Sot është shumë e vështirë që ti të gjesh në popullatën e gjerë njerëz të cilët pranojnë që dikush është i suksesshëm dhe mund ta ketë nga vetja. Kjo është një humus ose një lloj qelize që është ndërtuar sepse nuk u bë një pastrim i brendshëm organik i shoqërisë shqiptare, se sa shumë u çhumanizua njeriu gjatë kohës komunizmit. E kuptoni ju që nuk pati mendim. Në një tavolinë, i mendoni se si ka qenë formula, se e tha shumë bukur Vera. Tha ishte çnjerëzore për të gjithë, po ne ishim në shënjesër gjithkohon. Domethënë ishte e shumë fisht, po çnjerëzorja fillon tek e vogla. Mendoni se si ka qenë konstrukti familjar. Vinte dikush për vizitë dhe fëmijët vendoseshin në një tavolinë mënjan. Nuk ekzistonin si qenie humane sociale. Merrej një mendim dhe në tërësi të gjithë do thonin apo jo. Sepse mendimi duhet ishte unanim, homogen. Koncepti i njeriu të veçantë, individual, etj, ishte totalisht për të goditur. Të friksuar kushdo që ishte ndryshe.
e tmerrshme që duhet gjatë gjithë kohës ti duhet ishe nën thundrën e asaj që ti ishe i pranuar nga të gjithë, për gjitha arsyet. Do me thënë ti ishe njësoj. Ende sot ka një nostalgji që vjen si pasojë e varfërisë së sotme, kur thuhet më mirë atëherë që s'kishim të gjithë. Mendoni se në çfarë humanizimit të njeriut individual kreator ka pasur. Do me thënë, sot ne ende kemi valvulat shoqërisë të cilët kanë... Pa drejtësi sociale, pa diskutim, por që kanë nostalgji për varfërinë e përbashkët dhe nuk ndërtojmë dot atë kënaqësinë për suksesin individual akoma. Pse? Sepse ishte një humanizim tërsi. Do me thënë, unë ende sot mund t'ju them që një nga gjërat që vuan më shumë shoqëria shqiptare është të gëzojë thjesht. Po t'i pyesësh sot rinin Neni, se ne para se filloni ju Vera po thoshte gjën e bukur që juve nuk e keni arritur atë kohën që bënim po themi shkonim mal gjithë bashkë, ndoshta zbathur etj. Dhe po ta pyesësh sot rinin shqiptare çfarë bën për t'u gëzuar? Unë them që gëzohet shumë më pak. Ka filluar të bëj protesta. Sepse jam e bindur që kërcejnë shumë më pak, që këndojnë shumë më pak dhe që bëjnë show shumë më shumë, por kjo vjen nga një brum njerëzor i shkatruar që në atë periudhë. Dhe ky brum njerëzor i shkatruar që në atë periudhë nuk po i bëhet asnjë moment ai katarsesi dhe ai pastrimi për të shkuar drejt bukurës njeriut, shijes vogël. Përmendi disa herë që njerëzoren dhe unë shumë shkurt, Vera, sepse kam edhe 3 minuta kohë para se të shkoj në publicitet, dua thjesht një rikujtim, një përjetim personal për një fragment të librit. Në libër ti tregon për dy lindje. Lindjen e djalit tuaj dhe më pas lindjen e mbesës tuaj, vajzës së motrës, e cila tani ka bërë Izabelën për cilën na folën në mëngjes. Është interesant që e keni kapur. Nuk i kam vënë rastisht të dy lindjet. Lindje krejtësisht të ndryshme? Po. Lindja ime në kushtet më të mira të asaj kohe, në maternitetin. Nuk ishe vajtur akoma në internet? Jo. Artori ka qenë 1 vjeç e gjysmë kur kemi shkuar në internet. Pra lindja ime në maternitetin e Tiranës, një lindje e vështirë, po si shumica e grave, ku ka lindje të lehtë. Me përkujdesje, me të gjitha. Përgjithsisht materniteti ka qenë mirë, po për mua u tregon që kujdes më shumë, për arsye që kuptohen. Kurse Besiana që lindi te ky version, te Vila me Triporta e shpjegoi që ata bën ç'e mundur që Besiana të mos lindte. Dhe kur zanën e zunë dhimbjet e lindjes, nuk në lajmëroi. Burrin e kishte ushtar, nuk në lajmëroi nëse nuk fliste me vëllezrit, është e përshkruar në libër, se ata nuk qenë dakord me martesën e saj, dhe shkoi vetëm, që e fortunë e madhe, nuk mund në lajmëronte dhe neve në disi, mua dhe maman, shkoi atje dhe që lindje precipitoze që quhet në ginekologji, ajo lindi pa hypur, s'kishin dhomë, lindi me rojen, me sanitaren e qendrës shëndetësore, sepse kjo ju lutë mos thrit mamin, e kam porosi, nga Ferdiu, nga i shoqi. A i kishte frikë. Dhe ajo ka lindur në koridor në Cimento, mbi një batanie ushtari. Kishte frikë se do për fëmin, do linte. Tani, ajo lindja ime normale dhe me gjitha të siklet dhe lindja e kësaj pas një njeri në një natë të ftohtë, dhe pastaj pasohet që pasi, po vajza lindi shumë e mirë, e shëndetshme dhe u rrit atje. 2 botë krejtësisht. 2 botë, pra, me këtë kam dashtem. Fëmia i parë i imi, djali i parë i familjes, edhe vajza e parë e familjes. Sa fate të ndryshme, pastaj e kishin të përbashkët, se u rritën bashkë, po. U rritën bashkë në internim. Po. Meqense po flisnim për ç'njerëzoren. Do kalojmë në një hapësirë publicitare dhe vazhdojmë flasim për 2018-ën e të ftuarve të mi. Rikthehemi, jemi live në Open. Jemi live në Open, është emisioni i fundit i vitit dhe kemi zgjedhur një format ndryshe, njohim më mirë 4 personazhe të jetës publike. 2018-ën e tyre ishim me Vera Bekteshi në pjesën e parë, folëm për librin e saj Vila me 3 porta, një ripunim i librit Vila me 2 porta. Në fakt, që është libri i jetës, një roman autobiografik që tregon për jetën komunizëm në mënyrë të veçantë, jetën e Vera Bekteshit në internim. Një botim u pres me shumë sukses, komplimente Vera. Edhe një herë. Altin Basha,
njiftuar këtu si regjizori i show-t më të famshëm dhe më të shikuar. Kështu ka qenë edhe për 2018-ën, një nga, bilejoj një nga, po spektakli më i parë, në gjitha audiencat, kurbat, nuk ka asnjë njeri që ta kontestoj këtë. S'pari urime për këtë gjë. Faleminderit. Urime edhe për portokallin e vitit të ri, po do kemi mundësi të flasim. Çfarë ka qenë 2018-a për regjizorin Basha? Ka qenë më i vështirë ndryshe nga tjerët? Ka qenë një vit shumë intensiv. Në kuptimin profesional, jam ndjerë shumë i plotësuar, kam bërë 2 projekte. Praktikisht, ky është një fakt që dihet që unë jam i konvertuar në televizion, sepse praktikisht puna ime impenjimi kryesor është teatri, por është një zgjedhje për të jetuar mes të dyjave, për arsye që mund të kuptohen. Në kuptimin profesional kam qenë me 2 projekte shumë të rëndësishme, edhe në kuptimin e asaj që unë kam bërë deri tani si regjizor, asaj kontributit tim në fushën e teatrit. Kam pasur një projekt teatrin e Shkodrës që më ka dhënë shumë kënaqësi, ka qenë Gomari Babatacit, i Gjergjfishtës, dhe një projekt të pavarur që ishte Rojet e Taxhit, një projekt interesant. Dhe sigurisht paralel me këto ka shkuar edhe emisioni Portokalli, pra shumë intensiv dhe me shumë arritje në kuptimin tim, unë ashtu e vlerësoj. Kam qenë i nderuar që kam punuar me aktor, Shkodër, kam pas eksperienca shumë interesante në atë qytet. Në kuptimin personal, kam rënë pesh, kam ik nga obeziteti i dukshëm dhe jam në luftë me pjesën tjetër të mbetur të obezitetit. Sigurisht kemi sekret në zbulosh si? Nuk ka qenë fakt një peripeci shëndetësore, po flisni për këtë përpara, po çdo e keqe ka një të mirë pas, kështu që ajo ishte një peripeci e cila kaloi mirë, dhe pasoja pozitive e saj ishte rënja në peshë, drastike në peshë, nuk është një merit e vullnetit fuqishëm apo një dietë të fortë, por unë po mundohem ta mbaj. Tani po përpiqem të vërtetoj vetes si kam vullnet për ta mbajtur atë që pra këtë peshë i kam. Sigurisht pastaj në fëmijët po rriten, po i shijojmë, po kënaqemi me ta, kanë hyrë në adoleshencë, jemi në një fazë, një eksperiencë në vetë edhe ajo, se kemi 2 fëmijë adoleshent. Kështu që është një vit me një bilans shumë pozitiv. Shpresoj që të jetë gjithashtu dhe ky vit që vjen po ashtu. Portokallia është një projekt i cili nuk nisi për kaq gjatë, si vjet feston 15 vjetorin. Në 31 dhjetor ne festojmë 15 vjetorin e premierës tonë të parë. Dhe janë rreth 440 shfaqje të realizuar në këto vite. Mendoj që është një hapësirë ku shumë të rinj gjetën veten dhe tani janë bërë profesionistë të dalluar në atë fushën e humorit. Mendoj që kontributi i Portokallisë ka një farë vlere në këto vite, sepse ne jemi një shoqëri që jetojmë në tension, në depresion të fortë, me ulje ngritje të jashtëzakonshme, përplasje shumë të forta. Sigurisht ka shumë trishtim, ka varfëri dhe mendoj që sigurisht nuk është mënyra më e mirë që të ketë vetëm humor dhe mos të kenë gjërat e tjera, por puna jonë është që të krijojmë një gjendje pozitiviteti në shoqëri me punën tonë, po padyshim edhe të përcjell mesazhe, është një impenjim i vazhdueshëm që ne e kemi, që humori jonë mos të jetë vetëm bosh, edhe pse sigurisht intensiteti na bën që të mos kemi gjithmonë maksimumin, por përpiqemi që t'i kemi të menduara gjërat dhe vitet e fundit kemi vënë re që shenjestra jonë në politikë është shumë e shpërblyer nga publiku. Në fakt, disi një shtesë. Ne përdorim shprehjen e Luigi Gurakuqit, në kohë të vështira vjen me qëndru. E të tjera, ka janë dhe 2 vargje të tjera. Po, ne mund ta perifrazojmë, në kohë të vështira vjen me gëzu. Dhe ka që vërtet është kjo, sa që Azek Azimovi ka një tregim për një anije kozmike në hapësirë, dhe kur kthehet ekipi nuk e njihni një pjesëtar të ekipit, nuk e njojtën kur, dhe nuk e identifikuan çfarë që e inxhinier elektronik, fizikant, kimist, nuk e identifikuan. Kur zbritën nga misioni dhe ky që mbajti kur ndodhi një defekt në anije, ky i mbajti gjallë gjithë ekipazhin. Ai ishte klouni më i famshëm i Amerikës. Interesante. Për kuptuar në fakt vlerën e humorit, po flisje për politikën, disi politika në Shqipëri të kanë ndihmuar këto. Absolutisht janë funitor, nga njëherë edhe na te kalojnë, me thënë drejtën, sepse kanë
Ka personazhe aty, ka karaktere, ka njerëz që krijojnë situata nga më spektakolare. Portokallin në Zvicër apo në Suedi Ja, për ishte shembull. do ishte shumë bajate. E vështirë do ishte ta bëj edhe në Turqi, në fakt, po. Jo, në Turqi nuk e bëj fare këtë, po. Nuk do të lejonin. Por e vërteta është që ne kemi një sens objektivitetin, kuptimin e gjykimit gjëra dhe provojmë të jemi në pozitën e qytetarëve. Pra çfarë na shqetëson neve si qytetarë dhe si artistë, çfarë nuk na pëlqen? Nuk kemi pasur asnjëherë anësi politike, madje gjithmonë kur kam ndru pushtetet ne jemi konsideruar ose të majtë ose të djathtë, por me thënë të drejtën, dëshira jonë është që shqiptarët gjejnë tek emisioni jonë, si kudo. Çdo artist do ta donte këtë që publiku të gjente në veprën e tij një lloj ngushëllimi për gjërat, një lloj ndëshkimi, një lloj kryqëzimi të fenomeneve të dëmshme sociale, po sidomos të politikës, sepse për fat keq e gjithë fajësia për gjërat që nuk shkojnë mirë në këtë vend është në fakt e përqendruar tek politika dhe në fakt një pjesë e rëndësishme e gjërave që nuk kanë shkuar mirë kanë qenë për fajt politikës. Dhe në këtë kuptim, sens ka pasaj humori politik nëse nuk është politik çfarë mund të jetë tjetër. Kështu që në këtë sens jemi munduar që të bëjmë maksimumin. Kanë bezdisur telefonatat e politikanëve? Jo, nuk marrin telefon, nuk më kanë marrë në telefon. Për asnjë arsye. Shumë të rralla, po jo, nuk na kanë marrë. Madje ne kemi bërë gjëra shumë provokative, po jo. E vetmja gjë që kemi pasur gjithmonë të kujdes ka qenë që të mos jenë denigrime personale dhe sigurisht mos përfshihen familjarët, sepse një politikan i cili satirizohet nuk ka pse të paguajë nëpërmjet satirizimit të familjarëve të tij. Dhe këtë gjë nuk e kemi bërë kurrë, por nuk kemi treguar mëshirë ama për gjithë politikanët, ata sigurisht që ne kemi mundur të bëjmë, ata që imitojmë, edhe sepse nuk është vetëm çështja ti paraqesësh si figura, po edhe të satirizosh gjëra që ata bëjnë, ngjarje të ndryshme në parlament apo ngjarje të qeverisë etj. Ka pasur raste madje që na ka thënë si ka mundësi që dini gjëra që po ato shkojnë me deduksione. Domethënë ti imagjinon si mund të jetë një mbledhje qeverie, edhe nuk është çështja që ta dish vërtet si është edhe ti ta bësh. Po konvergojnë, me thënë të drejtën, shpeshherë. Grida ti ke shpëtuar deri tani imitimet, më duket. Jo, Grida ka qenë Portokalli. Kam qenë, po, kam qenë Portokalli, po imitimet nuk e di. Ftuar kam qenë dy net fund vitesh, 2 vite. Edhe është një eksperiencë jashtëzakonshme fakt. Unë përjetova këtë herë. Do t'rregoj më pas. Që e ke shijuar dhe ti domethënë këtë vit edhe po shiko, kemi arritur një pikë në të cilën ti thua marrin politikanët në telefon. Sot, fatkeqësisht, jemi në një situatë në cilën çfarëdo lloj publiciteti ka funksionuar për mirë politikanëve. Domethënë, sepse mjafton të marrësh vëmendjen në një farë mënyrë, sidomos nga profesionistë, nuk flasim për publicitet të një grus në të kuptimit eksakt që tha Altini, domethënë që shkon në rrethin familjar, se pastaj ajo është tjetër gjë fare. Ajo është antinjerëzore fare, plotësisht. Por marrja e vëmendjes me karakteristika e tjerë, edhe në momente që ka pasur në fillesa një lloj satire me element personalitetit sjelljes një politikani, në filles ka qenë një gjë bau në rrethet tona, por pastaj ti kupton që nga një hiç personazh, ndoshta për veti negative, fakti që njerëzit qeshin me vetit negative që e ka vendosur në satirë Portokallia të është kthyer në një pozitivitet. Domethënë një është kthyer në pozitivitet në politikë sepse çfarë problemi ka politika sot? Dhe le ta themi kështu. Nuk e dëgjon njeri më dot të njëjtën mënyrë të foluri, shablon, përsëritse etj. Dhe problemi më i madh që kanë sot politikanët në tërësi, dhe prandaj po përpiqem dal pak dhe duke pasur kosto vetjake, është të marrë vëmendje, të dëgjohet. Ore të shkoj deri tek veshit, domethënë të mos hiqet televizori nga. Nuk ka rëndësi çfarë thuhet, pra. Jo, së pari njëherë të marrë vëmendje, se pastaj do të fillojë të dëgjohet. Çfarë thuhet për të? Jo, jemi sot në një moment ndoshta të keq që edhe publiciteti për keq duket sikur është publicitet. Është publicitet i mirë. Dhe Portokallia në këtë sens i ka shërbyer politika Portokallisë, por i ka shërbyer dhe Portokallia politikës për të evidentuar personazhe që nuk do kishin tërhequr kurrë vëmendjen në ndonjë idiotësi. Idiotësia e tyre është kthyer në sarkazëm, në gallat, në komike, dhe pastaj ti filloni shikon çfarë do thotë ky tjetër dhe pak merr vëmendjen dhe kjo është gjë e mirë për politikën. Vaj me det. S'ke ç'bën, nuk e ç'bën, shiko. Do t'i referojmë përsëri letërsisë se është fusha ime tashmë. Më vjen keq të them, por pa diskutim që është bërë politik duke me ngjyra atletesh. Vaj me det. Po patjetër që është bërë politik me sa të varura i ke pantallonën. Shikoni, është marrë vëmendja vetëm me
se sa i kanë kushtuar qytjanet ose jo kryeministrit, dhe ka pasur në atë moment agent shumë të rëndësishme për të parë nga pikpamja se ç'po ndodh. Sepse ky është momenti social. Sot jemi në armë pushim. Nuk ka rëndësi se kjo është Ti referohem Stendalit që është një shkrimtar i madh, që e njihni të gjithë. Mund të ketë 50 vjet që e kam lexuar, nuk më kujtohet libri, po jo këta dy kryesorët të tij. E Kuqja dhe e Zeza dhe nuk ka rëndësi, vim te Manastiri i Parmës. Ti bie shkurt. Po unë kam ndërhyrje të shkurtra, po derisa i doj gjërat precize, tani s'më kujtohet, po në një roman të ti jam sigura. Je fizikante, prandaj. Atëre, tregon për parlamentin francez. Dhe ati që e një aristokrat, që e një zë i fuqishëm në politik, një zë i fuqishëm nga mendimi, jo nga zëri. Dhe çfarë bënte ai? Aristokrati, politikan i shquar, që e mendimtar, nuk që ronxho bonxho, nuk që vaj me det, siç thash përpara. Kur fliste, e dëgjonin të gjithë. Dhe kur merrte fjalën, e ulte zërin fare. E ulte, ai përgjithsisht, si që janë këta fisnikët që flasin me zë të ullët. Po, ai e ulte fare kur merrte zërin në parlament. Dhe detyrohesh gjithë parlamentit të heshte, të dëgjonte pelat që do nxirrte ai nga goja. Kjo është tradita dhe këto janë... Kjo ndodh se ata kanë pas klasa elitare, prej shekujsh. Po kur të ka pesh fjala, kur ke dëgjuar ose kur ke krijuar kulturën e dëgjuarit se çfarë po thuhet, jo si po thuhet. Se edhe si ka vlerë në vetë. Se unë duhet ta kthej te portokallia, ha? Unë duhet ta kthej te portokallia se dua të flas për portokallinë dhe sidomos për portokallinë e 31 dhjetorit, do ju tregojmë, po përpara se të pyes edhe profesor Kabon a e sheh portokallinë, a e qesh me portokallinë, ndjekim disa sekuenca. Se keni ardhur në Portokalli. Mi mbrëma ju që jeni sallë, edhe ju që në ndiqni nga ekrani Top Channel, mi se keni ardhur. Kam arrit babmi me përfundim, e kam menu gjatë, kam arrit me konkluzion. Nuk jetohet në Shqipëri, bab. Dy. Edhe ti je çuni zgjut, çun që mëso, i shkallët, i talentum, se ti jetosh këtu ti? Mendon vërtet të ba për mua? Jo. Do ti mos fol ti, se di shumë mirë ti se që di unë dhe ti, edhe ti. Shkruaj në Facebook-un tim, do plasi luftates botëror apo jo? Po, jo. Po mi, po ku se fitoj të çmime? Mo pasha këtë çmim nuk u mor vesh kush e moj pastërtia e figurës e ekraneve tona. Su tha në një emër, Eli u qua vetë e mori. Eli fara? As njëri s'foli, ajo e mori edhe ull. Po, sa pluma gjitëm tokne? 5. 5. Ku e gjitëm gjojat? Në tokë, bra? Në tokë. Vitera barut? Jo, vitera parfum. E parfum. Gjo, na vazhdoj ti raportin ti i qingë bajët bërë qiqë. Ose, po ndrysho shkrimi. Shkeja buraj prokurori, s'di me ledzu. Profesor, unë të djela në darkë shikoj portokallinë. S'pari sepse më pëlqen qesh, të dyti prej se mos më kanë imituar me zemër të ngrirë gjithmonë. Qesh me portokallinë, profesor? Nuk para shoh. Nuk e shikon? Nuk të pëlqen humori? Jo, humori më pëlqen edhe kur fola para 2 ditësh me Altinin i kujtova një humorist madh francez Jacques Tati, i rinisë tonë që bënte për të qeshur gjithë Europën. Por unë ndjek artin e këtij, i kam parë rojen e Gagjaj, një pjesë indiane fantastike, me një metaforë të shkëlqyer. Në fakt që një sukses i bashkës. Një art i vërtet, komunikimi. I gjithë pranuar. A kemi nevojë të qeshim? Kemi nevojë të qeshim, por 2 gjëra duhen thënë, të paktën në këndvështrimin tim, i preku Altini edhe Grida. Sot ka një teori që quhet frekuenca e të qenit në media. Jam duke lexuar librin e një nobelisti vetëm për këtë gjë. Të mendosh shpejt dhe avash, kështu titullohet libri. Dhe në qoftë se humori që bën emisioni që përgatit Altini edhe grotesku shpesher që ndërton,
nuk bën efektin e korrigjimit politikanëve, ajo shkon në aspektin e kundërt, atyre ju bëhet publicitet. Dhe në këtë kuptim, vërtet qeshim, po për çfarë qeshim? Sepse e qeshura ka një përkufizim, dhe po ta them. E qeshura është qëndrimi më serioz në situatën komike. Dhe nuk është thjesht të gajasash. Në qoftë se ati nuk i bën përshtypje, karikatura, mënyra se si vizatohet atje, atëre ai nuk ka sistemet brendshme vetëmbrojtëse për thënë ku po shkoj. A jam unë politikani serioz i këtij vendit? A jam unë njeri i besueshëm i këtij populli? A e meritoj unë votën që më jepet? A jam unë personi adekuat që duhet ta drejtoj dhe duhet marrë vendime të rëndësishme në një vend me kaq probleme? Nëse nuk e bën këtë llogari, atëre misioni kaq i rëndësishëm që ka puna që bën Altini dhe ata aktor shumë të talentuar, nuk ka shkuar pikërisht atje ku duhet. Nuk është problemi i Portokallisë, ky është problemi që kemi politikanët, besoj. Profesor. Me që po flasim për Portokallinë. Nëse flasim pasaj për kritika të drejtë për drejta, unë do ndryshoja politikanët, jo Portokallinë në këtë kuptim. Askush nuk e kërkon ta ndryshosh Portokallinë. Nuk e kërkon njeri këtë gjë. Dhe vetë Portokallia këtë do. Ndryshimin e gjendjes, rritjen e vetdijes, mbajtjen e përgjegjësisë. Sa bukur tha Altini, ne nuk hym ke pjesëtarët e familjes. Po mirë, çfarë ndjen ai politikani kur fëmia i vet e shikon të bërë karagjoz atje? Çfarë ndjen ai fëmia? Është i trishtuar, është i fyer. Ai bën gjyq ti atit të temës vet. Ky e ti thot? Nëse e meriton, tani edhe po, mirë bën. Po ai është. Mirë bën, apo jo? Po mos ishte do të refuzonte, do të thoshte Altinit, me çkurajo ti më stigmatizon mua të tillë, kurse ai s'ka kurajo ta bëj këtë gjë. Pra ne duhet të qeshim dhe të qajmë me mos reagimin e tyre. Dhe shqyr që kemi Portokallinë që bën vetëm një gjyq me sa duket që ekziston deri tani. Po, është një oponencë e hapur mes artit, medias edhe komunikimit. Ne, me thënë të drejtën, jetojmë në një shoqëri ku turpi një politikani për veprimet e tij publike është në kuota shumë tulta. Pra ne nuk kemi politikanë që mbajnë përgjegjësi, sepse kemi parë politikanë në Europë që kanë dhënë dorëheqje për një gjë të vogël. Mirë, po kjo dëshmon nivelin e emancipimit një shoqërie dhe sigurisht standardin e lartë bërjes politikës. Ne kemi parë politikanë që e kanë nisur politikën para 28 vjetësh, e vazhdojnë politikën sot e kësaj dite, ndërkohë që në vitet 90 ne thoshim 45 vjet në pushtet Enver Hoxha. Ndërkohë ne kemi politikanë që janë 28 vjet në politikë. Dhe ka një dallim Altin, se ai që 45 vjet në një sistem totalitar, pra ishte përligjur brenda karakterit të sistemit. Kurse jo 28 vjet të riciklohesh në një sistem që ka karakteristikë ndryshimin e viteve përmes zgjedhjeve të lira dhe të drejta dhe parapëlqimit që ka votuesi, herë me njërën forcë politike dhe herë me forcën tjetër politike. Nuk po dalin elitat të reja. Kjo është e keqja se nuk i lejojnë, jo se s'ka shqiptar paramuar. Mendoj që po. Jo se s'ka, ka dje me vajzat mrekullueshëm, kanë studiuar këtu dhe jashtë. Politika në vetvete nuk ka është një rreth i mbyllur që nuk lejon hapësirën të krijojnë këto elita, e të përzgjidhen. Sepse bath po një kokër, aty rrotullohet. Politika nuk i merr vetë vendimet. Sot është një smundje globale. Në korridoret e vendimarrjes politike është autokracia e tregut. Ajo imponon vendimet. Ajo nuk e do përparimin dhe verën. Sepse nuk bën dot biznes me mua. Nuk e do Altinin. Se nuk bën dot biznes me Altinin. Korporatat, ne drejtojnë korporatat tashmë, profesor. Shiko, është një profesor i shquar amerikan Pjore që trajton këtë gjë. Po të shikosh edhe veprën e fundit të Joseph Stiglitzit, jo e fundit, para saj, euro titullohet ajo, edhe ai këtë thotë, që një nga elementet që karakterizoi shoqërinë globale në 10 vjetët e krizës, nga 2008-2018, edhe para saj, ka qenë se në korridoret e vendimarrjes politike kanë qenë korporatat. Në korridoret e institucioneve tona nuk jemi ne, as zëri ynë, as protesta jonë, as ndjenja e përgjegjësisë që ne kemi. Sot në një shënim që bëra, janë oligarkët. 27 vjet përpara, kemi një fjalë që e ka përdorim vdekur një pelegrin i liris, Petro Marko.
edhe e imagjinoja Petron, kur të rinjtë asaj kohe i shkuan poshtë dritares, diku në rrugën Bulevardi Zogu i parë, po pa shkuar tek materniteti vjetër, edhe vërtisnin e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe i themon, Petro, tashti është detyra që të analizojmë në semantikën e vetë këtë shpreje. Pjesa e parë, duhet vërtetojmë mirë, a e duam Shqipërinë? Pastaj e duam Shqipërinë si Europa. Dhe që të duash Shqipërinë, duhet ta duash atë dheun tënd pa interes. Kjo mungon. Prandaj politikanët nuk kanë ndjenjë përgjegjësie. Përmendi pak përpara Grida principet morale, cili është sistemi më i rëndësishëm vetëmbrojtës i personalitetit njeriut. Turpi. Në qoftë se kalohet kufiri i turpit, ajo shoqëri ka mbaruar. Politikanët tanë në masë absolute e kanë kaluar disa herë kufirin e turpit. Si thot populli, e kanë ngrënë me bukë. Unë do të flasë për portokallin e vitit të ri. Atëherë bëjmë kështu, përpara se të fillojmë flasim, Rgje, kemi gati spotin i cili ka dalë në transmetim sot në Top Channel dhe që lajmëron spektaklin e madh të vitit të ri. Nëse kemi ta ndjekim bashkë, më pas disa pyetje përbashkët. Oh, kjo natë, nuk do jetë si shdo natë, do shkëqej e krajni si anada. Oh, në ty e bashkë do japin dritë, kësa mbrëmje e ka ishte e gjartë. Ju që jeni ngrohtë dhe në ndisi në shtëpi nga një televizor, shfaqason të emrin e ka, pra me në jeton. Mi mbrëma vajza, a jeni gati për të gjitur bashkë në stem? Sa mbarova flokët, po luaj buzët. Unë jam gati sa të bëjmë njëri me, nata madhe humori bashkë me gjen. Një vit i kam po tjetri, shumë shpejt po vjen. Humori këtu, nuk gjëndet as sekundi tjetër. 15 vite premier çdo javë, spektakli më i vjetër. Okej, ikim lart, ti bashkohemi edhe me buzëqeshjen tonë të zjarë. Gëzojnë shpirt dretar, rajnë zemrat e shqiptarve, kudo që ata janë. Ne të mlidhemi bashkë në tempullin e humorit. Jemi gati të filloj pranvera e vjetorit. Faleminderit të gjithë studentëve, sepse ata thonë shpresën, ata janë pranvera vërtet në këtë vjetor. Të hënën, ora 21:30 në Top Channel. Atëherë, unë dua të di çfarë do të thuash ti mbi portokallin, se unë nuk dua të zbuloj vetë asgjë që nuk duhet. Ne ja kemi vënë emrin pranvera në dhjetor, pranvera në dhjetor. Sigurisht duket vetëm çështja që ka humor edhe ngrohtësi edhe një lloj pranvere për shkak të buqetës së personazheve që janë atje. Jemi nisur në fakt nga ngjarjet e dhjetorit, nga dhjetori i dytë i Shqipërisë, nga protestat e studentëve, të cilat na kujtuan edhe një herë që ky vend ka shpresë, edhe pse ne bëm një panoramë pak a shumë pesimiste të Shqipërisë me atë që thanë për politikanët dhe për mënyrën se si shoqëria jonë nuk ka arritur dot ta çojë përtej ndryshimin e elitave, pavarësisht saj studentët na treguan që energjia pozitive ekziston edhe në këtë vend. Për mua ishte një ripërjetimi shumë gjërave që kam pasur vetë kur kam qenë student në dhjetorin e viteve 90. Sigurisht që edhe dëshira jonë në atë kohë ishte ta ndryshonim Shqipërinë, e ndryshuam Shqipërinë, po e ndryshuam jo mjaftueshëm për t'u lënë studentëve të dhjetorit të 2018-s në një nivel tjetër. Dhe sigurisht që nga ajo ne u nxitëm edhe ja vum pranverë në dhjetor. Padyshim që pjesa e politikës është prezente, ka një ndryshim të madh sepse ka shumë moderatorë si vjet, ka shumë personazhe të Top Channel-it, të cilët përfshihen në këtë emision të madh, i cili zgjat 5 orë gjysmë 6. Ju jeni ishit vetë pjesë e dini këtë gjë. Dhe unë e shijova shumë. Ne përfituam sigurisht nga rasti për ta bërë atë skenën tonë, skenën e të gjithë moderatorëve të Topit, sepse normalisht ju sigurisht ne krijojmë ndryshueshmëri, përfitojmë nga figurat tuaja, nga eksperienca, nga gjërat që thoni,
Po sigurisht edhe ato përplasjet e veçanta, si që ishte përplasja juaj me imituesen tuaj përballë, një intervist e Enit me Enin, face to face, me Jeni Cecilin. Kështu që të gjithë personazhet kanë nga pak, si me thënë, protagonizëm në emision, ka sigurisht dhe shumë të ftuar, cilët i kanë dhënë emisionit shumë energji, shumë element bukur, muzikor, etj. Si që thash, ne kemi bërë të veçantë si vjetë, sepse na duhet që në këtë 15 vjetor, sigurisht të lëm një shenjë të veçantë edhe publiku ta kujtojë për një kohë gjatë. Është një përgjegjësi e madhe, sepse pas 15 vjetësh ti ke krijuar konsumin tënd dhe shkon me idenë që përgjegjësia bëhet gjithmonë më e madhe, por mendoj në gjithë këto vite ne kemi dhënë një kontribut modest, sigurisht në zhvillimin e humorit në Shqipëri, e gjetëm në një kalimi, humori ishte në fakt një nga gjinit që u godit më shumë në sistem për shkak të ndryshimeve politike, sepse brezi humoristëve e kreu ciklin e tij, ata dolën në mënyrë, sepse natyra mosha vënd vetën, dolën nga tregu dhe ne patëm një grop të madhe në fakt të shkatrimit institucioneve të krijimit humorit që kanë qenë në Shqipëri, të estradave të Shqipërisë, ka qenë një sistem funksional, i cili për fatkeq u shkatërrua, edhe këtu politika ka një kontribut shumë negativ. Dhe sigurisht ne jemi përpjekur me atë punën tonë, sigurisht me ndihmën e Top Channel, që ta mbushim këtë hapësirë, ta kemi këtë hapësirë. Ka dhe emisione tjera, sigurisht, ka dhe përpjekje tjera, shpresojmë të ketë edhe më shumë. Unë mendoj që asgjë e keqe nuk i vjen shoqërisë nga humori. Madje përkundrazi është një energji, një serum pozitiv për shoqërinë. Kështu që shpresojmë që pas këtij emisionit kemi një sezon tjetër gjithashtu të fortë, sepse zakonisht ne e lidhim sezonin e fillimit të vitit me emisionin e datës 31 dhjetor, i cili i jep shqiptarëve atë natën tradicionale të ndrimit të viteve. Dikur e ka bërë televizionin shqiptar, edhe ata kanë një program, por për i vites ne e bëjmë të madhe, bëjmë sigurisht me shumë kujdes. Nata e vitit 3 dihet që është Top Channel dhe Portokallia, dhe në ndërtimin e Altin Bashës dhe një kast e aktorësh të mrekullueshëm, të palodhur në fakt, që bëjnë një punë sa të bukur po aq e vështirë dhe të lodhshme me dinamikat e veta. Unë duke qenë se Basha më ka përfshirë në këtë projekt të 31 dhjetorit, kam patur mundësi ta shikoj nga afër dhe jo vetëm e kam shijuar, por dhe e kam vlerësuar më tepër punën e tyre kur e kam parë nga afër dhe gjithashtu dhe autoritetin absolut, vlerësimin absolut që kishin për ty, Altin. Është një punë që në fakt ka shumë presion, sepse gjitha duhet përfundojnë në momentin e dur, duhet të renditen, duhet vendosen aty ku duhet, karakteret, personazhet, aktorët, skenarët, emisionin përgjithësiu e pa që është punë shumë e vështirë, po ka përfunduar me sukses edhe mos harroni datën 31, shikoni Portokallin, është nga produksionet më të arrira të Altin Bashës dhe gjithë stafit të Portokallis, e them si dëshmitare okulare këtë. Kalojmë në një hapësirë publicitare dhe do të pyes Grida Dumën për 2018 e saj. Rikemi në Top Channel nderuar teleshikues. Tham që nuk do flasim për politikën. Po sigurisht kam të ftuar një politikanë dhe u përpoqja gjatë këtyre ditëve kur ideova këtë emision të gjeta diçka për Grida Dumën jashtë politikës. Vështirë ishte, po e gjeta. Ndjekim një material të shkurtër edhe rikthehemi për 2018 e saj. Kam pak emocion të pyes. Sa herë brenda vetes tua ju ka thënë një gjë brenda mos? Problemi më i madh për ne është çfarë do mendojnë të tjerët. Edhe si do na gjykojnë këta të tjerët. Nuk ndodh. Njerëzit më të afërt janë egoistë, duan për veten. Kurse si. Edhe gjithë fitoria është veç se në mendje. Ju mendoni sot që këta që dështojnë ose kushdo që dështon në politikë, në shoqëri, ku diun, biznes, duan të shtojnë? Asnjëri s'do të shtojë. Arsyeja vërtet sepse të shtojnë është se s'kan ta aftot me veten. Dhe mendojnë që ndonjëri mund ta bëj vetëm. Kjo është gjë e parë. Mësoni. Duhet të jesh shumë i aftë. Duhet të shoqërohesh me të aftë. Duhet të jesh shumë i mirë, po duhet të shoqërohesh me të ngjashme. Nuk duhet u rresh të ngjashme. Kënaqësia e madhe që të bëj garë me një njerëz i cili e meriton garën time. Të gjithë që jeni sonte këtu, brenda vetes tuaj, do bëni disa pyetje të vogla. Kush janë kujtimet që ju vijnë shpesh dhe që janë shenjë të mendjes tuaj? Të mbështesim fituesin dhe të ngjashme. Për të mos u ndjer veten. Dhe çfarë ndjeni ju kur lexoni? Je mjaftueshëm i fortë.
ti thuash po, për mua ne do jemi ndryshe. Ju do jeni ndryshe. Duke filluar nga gjërat e vogla dhe nga besimet e mëdha dhe duke dashur veten shumë tepër. Unë jam e bindur që sistemi ka nevojë për ju, ky poshtri sistem, cili do sistem ka nevojë për ju. Unë jo vetëm do t'ju marr sepse po më jepni mundësinë t'ju drejtohem sonte. Dhe ndaj me ju disa gjëra që nuk lidhen me mua, po lidhen me besimin absolut që ndjej unë ajër, që ky vend ka nevojë për ca si ju, që besojnë te ca si ju. Duhet rinë këtu, sepse ky vend ka nevojë për ju. Ju do ta bëni këtë vend për fëmijën tim dhe duhet i pasoni atij përgjegjësinë ta bëj për fëmijën tuaj. Mua më duk gjëja më interesante dhe më e veçantë jashtë politikës për ty në 2018 nëse ke gjë tjetër më thuaj. Po, çfarë ishte kjo ide? Motivation speech? Të thënurit të disa të vërtetave që në një farë mënyre janë tabu. Edhe kur thuan nga njëri i cili merr pjesë në politik, besoj që marrin një çik më shumë vlerë. Përgjatë gjithë momenteve këtu me të drejtë i duhet gjuajtur me gur kredibilitetit humbur të politikës, po unë një moment aty them ky sistemi poshtër, se i poshtër është. Sistemi sa i përket mosdhënies drejtës, mosdhënies meritës, nuk e kemi ndërtuar dot. Dhe duhet them me nuk e kemi. Pavarësisht se sa përgjegjësi personale mund të kemi në këtë, duhet mbajtur përgjegjësia e tillë. Është e vështirë të mbjetosh në politikë. Një nga gjërat që unë mendoj sapo dëgjoj njerëz që i vlerësoj shumë dhe i respektoj shumë si profesorin, si miken time, Altinin që lë gjurmë në shumë më tepër në politikë se politikanët, është po të kërkoja në mënyrë hipotetike, ti thoja merrni sot pjesë në politikë, nuk besoj që jam e gabuar që do të më thonin jo. Gjëja më e vështirë sot për ne, Eni, është të gjejmë të vlefshmit që marrin pjesë në politikë. Sepse njerëzit që kanë integritet, që kanë ndërtuar një profil të rëndësishëm e tjerë, e refuzojnë si fillim. Në fakt, unë do ta thoja këtë nga vetja, do me thëmë, plotësisht subjektive, që gjëja më e padur është që mos marrin pjesë të mirët në politikë. Çfarë i them rinis, ose studentëve, në shumë momente, si ky. Shiko, unë jam vetë një shembull që nuk është se kam pasur kush e di se çfarë mbështetje. Përkundrazi, sipas meje, gjithmonë sipas meje, unë mendoj që s'kam pasur. Por besoj që edhe më të poshtrin sistem ka vend për taftit. Dhe kjo është arsyeja pse unë i flas ashtu të rinjve me disa teknika se si të shkojnë drejt suksesit pa u tmerruar nga dështimi. Kemi në një kulturë që themi po aplikove një herë dhe dështove një herë duke sikur je dështak. Përkundrazi, po aplikove një herë, 2 herë, 20 herë, 30 herë je duke ndërtuar rrugën drejt fitores. Kemi probleme me kulturën në mënyrën se si e rrisim njeriu drejt suksesit. I krijoj më shumë psikozën e dështimit se sa psikozën e fitores. Ne më shpesh e kemi të mundur që fëmijëve tanë, ose të rive, ose të ngjashmëve t'i themi që mos e gabove, se sa ti thuash gaboj 100 herë më ke mua këtu. Edhe kjo është arsyeja pse unë kam dashur ta bëj atë lloj komunikimi, që është një komunikim që thyen ca barriera të tipit që për të mos i dhënë moralizma. Boll me moralin. Duhet të shkojmë për te një pike që është vetëm morali, bëj mirë, bëj drejt etj, bëhu fitus. Dhe nëse ka një gjë që në politik është atraktive dhe mbetet ndoshta domeni më i rëndësishëm i atraktivitetit është që në një farë mënyrë të bën fitus, kal fitues, sepse ta adestron shumë. Por politika nga ana tjetër ka një problematik të madhe që duhet kesh në një farë mënyrë një rrjet tëndin. Edhe gjëja tjetër që unë i them rinis është futuni në grup në politikë. Edhe keni parasysh që nuk e bëni dot vetëm. Do me thënë, do një lloj miqësie, si themun, një miqësi të vërtet, jo të pastër, se s'du të përdor termin moralist pastër, do një miqësi të vërtet, shiko, po të mbrojt aty ka mbrojtur veten e kështu me radhë, dhe vetmja mënyrë për ta përmirësuar politikën shqiptare nuk është thjeshtësisht ta nkimohemi dhe ta shajmë. Është e vështirë të bësh politikën në Shqipëri, ju siguroj. E parë dhe nga vetja ime. Por pastaj nuk të riqesh dot. Kush e ka bërë kaq vështirë? E ka bërë edhe vetë sistemi përfaqësues, le të themi kështu. Domethënë, nuk ishte duhet pranuar një gjë. Unë shikoj Verën, e cila thot kam ngritur një ditë 30 ton pesh.
Ti e shikon verën dhe jam e bindur që çdo njeri që e shikon sot një grua në këtë moshë, unë s'dua t'ja them, vazhdon mahnitet se si ka mundësi në këtë moshë, ka këtë formë, ka këtë mbajtje, ka këtë prezencë, ndërkohë që ka këtë kujtesë, ka këtë forcë, ka këtë energji, ndërkohë që ka vuajtur 16 vite të rënda. Dreqet Ahari, duhet themi, është dhe gjenetik. Është edhe ADN, është edhe nga çfarë vjen. Dhe kjo lloj, do ma fal Vera këtë, dhe kjo lloj elite duhet prezervuar, sepse që të bësh politik, tha profesori, duhet ta duam Shqipërinë, po që ta duash Shqipërinë duhet të jesh çik mirë vetë. E ketë pamundur të duash diçka nëse ti e keq. Nuk nga të buroj, ti e keq. Edhe nëse ne një ditë do ta kuptojmë popullin shqiptar kur bën gabime, qoftë edhe në zgjedhjet e veta, qoftë edhe të klasës politikanëve, duhet ta kuptojmë edhe si një defekt i sistemit. Ai ishim gatshëm ne që të shkonim tek demokracia përfaqësuese për zgjedhur njeriu. Shikoni, a është tabu sot themi që është kthyer në pilastër i forti? Altini do më lejoj vetëm një kritik për portokallin. Her pas here kur e shikoj, konceptit forti, ai qaset konceptit shoqërisë, po të shikoni aty, i forti duar trokitet më shumë, i forti që nxjerr një revolë dhe i thotë që ej, pusho tash. Nëse e ka parasysh, çfarë them një moment. Një njeri që është komplet tullac aty, që nxjerr revolën dhe zgjidh punën, i forti, ky i forti, në fund fare, ky i forti, ky koncepti i fortit, i cili zgjidh punët o me një revolver, i zgjidh punët ose me një shuk parash, etj, është kthyer në model, është fatkeqësi. Dhe që të bësh politikë ndërkohë që ke edhe këtë fortin këtu afër, është problemi i madh se si do ta bësh, modeli apo ky? Kush është modeli? Sa ai personazhi i portokallisë. Kush është ky modeli? Është një burgosur që del. A e kuptojmë ne sot që kemi arritur në parlament sot? Po janë, unë nuk po e them këtë se më bëri kritik. Jemi sot në një situatë në cilën edhe atyre studentëve që është pranvera që thot Altini, e kuptoni ju çfarë i thot politika dhe po unë nuk i kam bërë kurrë një thirrje, edhe as jam drejtuar një herë, po her pas here i thot mos u bëni politik. Dreqit Ahari, qofse se bëjnë ata politikën, ne do ta bëjmë prap, unë s'do them se unë s'kam 28 vjet. Por është e papranueshme domethënë që mos ketë sot një motivim që ta bëjnë ata ta bëjnë si të duan ata, po të marrin pjesë, sepse po merr fund ky vend. Duhet marrin pjesë ata dhe pa frikën që të bën pis. Unë e kuptoj plotësisht mirë profesorin që s'merr dot pjesë sot politik. E ka humbur durimin për të bërë prap sakrifica. Por ne duhet ja ngjizim dëshirën të rinjve që të merren me politikë, sepse vetëm atje mund të ketë shpëtim. Merren ata, dhe kjo është arsyeja pse unë dal me një format tjetër të foluri, me një format i cili nuk ka të bëjë vetëm me politikën, por edhe me është projekt, do ta vazhdojë, çfarë ishte kjo? Kjo duhet vazhdojë. Medias në fakt, po ishte një gjë, një risi, një gjë e veçantë. Mund të shtoj. Ajo është bërë kjo që ka bërë Grida quhet terapia e biseduarit, talking therapy. Dhe sot në botë ka shumë modele. Unë e përgëzoj, nuk e dija se do të kisha qenë, po të kisha ftuar, por aktualisht në Shqipëri, prej gati disa vitesh, funksionon Creative Morning, që ka filluar në New York, edhe që është përhapur në 180 qytete të botës, nga 68 vende. Fati mirë është që prej disa vitesh është edhe Tirana. Edhe të premten e fundit çdo muaj organizohet kjo, është një mënyrë për të folur në publik të hapur, për shumë unë e kam bërë në universitet, po ishte e hapur, mund vinte kushdo nga jashtë, tema përcaktohet dhe bëhet në të gjithë qytetet e botës e njëjta temë. Pastaj përkthehet dhe hidhet në YouTube dhe shifet qasja. Tedi, Urdhëro? Për Tedin e ke fjalën? Jo, për këtë TED. TED Talks, thotë Vera. Jo, është diçka tjetër. Jo, është krejt tjetër kjo. Dhe duhet flasësh 25 minuta pa letër, domethënë rikthehet tradita e senatorëve, oratorëve të parlamentit romak, mund të dhe të flasësh dhe më shumë, por problemi është sa i zoti jetë ta mbash audiencën përmes shtjellimit të argumentit që ti jep. Dhe kjo, çdo njeri e shliron nga klishet, sepse dhe sistemi demokratik krijon klishe, edhe rregullat e tij janë në një farë mënyrë detyruese. Dhe e bën të jetë i aftë për të bërë pyetjen. A jam në gjendje unë të ndryshoj veten time? Profesor, kur vim të gjejmë duke folur 25 minuta, pa letër? Po mund të hysh që ta shikosh atë Time ka qenë ajo ime koha që qarkullon, tash në fund e kishte parë dikush në Australi dhe kishte hedhur në faqen e vet. Kështu që mungese pa faqe me informacione, po shumë interesante. Për të kyçur në bisedë që nuk jam krejtësisht, do më kam një mendim disi ndryshe nga Grida për çështjen e përfshirjes
Sepse mendoj që ky është që qarkullon. elitat shoqërore në Shqipëri është e vërtet që nuk janë përfshira në politikë, refuzojnë të përfshihen në politikë. Po kjo nuk është pse elitat janë të lodhura. Unë nuk mendoj që nga elitat ka pasur refuzim për të përfshirë në çështje të ndryshme shoqërore apo politike. Është politika ajo që merr përsipër zgjidhë gjithçka në këtë vend. Pra edhe ekspertizën e refuzon në mënyrë të plotë. Unë nuk mendoj që askush nga ne do të kishte refuzuar të përfshihej në një çështje për cilën është ka njohje, nëse do t'i kërkojë mendimi për këtë çështje. Mirë, po ç'a ndodh? Në Shqipëri politikanët bëhen dhe historian, edhe artist, edhe arkitekt, edhe konstruktor, edhe ndërtues, edhe lidera global, edhe lider europian, dhe e stepin e përjashtojnë krejtësisht mendimin alternativ, sepse ti po t'i kërkosh mendim elitës, ti do përgatitesh që elita nuk do thotë gjithmonë atë që do ti. E këtë e ka shumë vështirë politika ta pranojë. Pra, dhe këtu është krijuar një gap, është krijuar një ndarje plot mes elitave, njerëzve të ekspertizës, ekspertëve dhe politikës. Duke përpjekur për t'i zëvendësuar ata, sigurisht politika pastaj merr ekspertë të nivelit të 2 të 3, militant politik, cilët pastaj prodhojnë modele politike siç janë që japin një rezultat si ky që kemi sot, në ligjin e arsimit të lartë, në çështjet e artit dhe të kulturës, që janë gjëra që unë i njoh mirë fjalavian, po edhe në fusha të tjera. Në këtë kuptim mendoj që edhe këtu politika ka vend për të reflektuar, për të kuptuar që ndryshimi i jetës njerëzve, sepse në fakt mendoj që një nga motivet pse njerëzit futen në politikë është për të ndryshuar jetën e të tjerëve, sepse ajo t'i jep mjetet. Po ndryshimi i jetës ashtu duhet të jetë. Çështja është që kjo dëshirë, kjo ëndër me të cilën futen politikanët e rinj politik, rrugës relativizohet, neutralizohet dhe pastaj kthehet në mbijetesë politike. Dhe kjo është një gjë që e dëmton politikën. Dhe sigurisht që edhe elitat e reja që futen në politikë i bën pastaj mediokre, i shkëput nga realiteti, ja ul forcën e ekspertizës, dhe pastaj sigurisht ne kemi gjithmonë një cikël ku qeverisjet prodhojnë nivel mediokër të menaxhimit të jetës qytetarëve dhe të shoqërisë. Dhe përfundojnë ashtu, ikin 8 vjet me demokratët, ikin 8 vjet me socialistët, ne shpresojmë që do përmbyset tani se do vijë qeveria tjetër më e mirë dhe votojmë për alternativën sepse duam votojmë kundër këtij dhe jo pse votojmë për atë alternativë se na pëlqen. Mendoj që absolutisht po. Nuk dua që të është proces. Kjo që them unë e sotme është rezultati këtyre gjërave që renditi Altini. Po unë kam një se secili duhet të veshësh kpucët për të qenë tek tjetri për të kuptuar që edhe këtu brenda kjo politika ka një pjesë të madhe të vështirësisë. Unë po bëj një pyetje Altin. Sa mban mend ti ministrat pa korruptuar që mbahen mend sot? Njerëz të mirë që kanë qenë politikë, se duhet këtë pasur. Unë padyshim besoj që ka njerëz të mirë në politikë. Jo, pa diskutim që ka. Unë problemi është sa i potencojmë ne këto shembujt e mirë që të mbahen mend këta njerëzit që kanë qenë me dashuri për vendin. Çështja është që kompromentojnë. Jemi sot, jo, po duhet ketë. Kompromentojnë rrugës këta. Historia 28 vjeçare, po nga historia e Shqipërisë. Nga kjo 28 vjeçare të cilës. Nga kjo 28 vjeçare asnjëri. Thuaj sa asnjëri. Unë besoj që nuk duhet jetë kjo. Nëse do nga historia e Shqipërisë ka. Ka patjetër, pa diskutim. Mirash Ivanaj, ministri i arsimit në kohën e mbretërisë, se si vjet ishte edhe 90 vjetori i mbretërisë, po s'u kujtua njëri për këtë gjë. I cili shkrueti një shkrim shumë kritik për zhvillimin e arsimit në kohën e mbretërisë. Ishte shumë i ri, e thriti mbreti Zog dhe i tha, ti e Mirash Ivanaj, tha, po. I je në gjendje ti bësh këto gjëra që thua këtu, po, tha. Nesër je ministri i arsimit. Dhe kur u humb në gjykatën e ndërkombëtare të drejtësisë, që quhet dhoma permanente e drejtësisë, çështja për shkollat e huaja, ai tha, këtu ideali im mbaron, unë po jap dorëheqjen. Pra, Shqipëria historikisht ka pasur ministra që e kanë dashur Shqipërinë pa interesa të xhepit të tyre. Tash edhe diçka, zonja Duma. Më fal, të lutem, jep një minutë kohë. Ne nuk refuzojmë të qenim në politikë, se ne jemi në politikë. Ne refuzojmë të qenim në partitizëm. Pra ne nuk mund të bëhemi pjesë të skuadrave të partisë, të cilat vazhdojnë në mënyrë totalitare, plutokratike, të imponojnë mendimin e liderit. Dhe këtë e kanë kombinuar me oklokracin që është turma në rrugë e cila përpunohet dhe përdoret në mënyrë populiste, her nga njëra palë, her nga teta palë. Ajo që mungojnë është ajo që thënë kryet herës, institucioni i individit dhe funksionalizimi institucional i një shoqërie.
Unë nuk mund të pranoj si përparim që s'jam në politikë, kur unë për çdo gjështje të mpret prononcohem dhe i them kryeministrit, unë të akuzoj për prishjen e teatrit kombëtar. Unë prononcohem hapur, jam nga krau i protestuesve që nuk mund t'ju prishet shtëpia në mes të dimrit. Po ky është qëndrimi politik i një intelektuali. Bashkohem me Altinin me diçka tjetër. Diçka tjetër. Shoqërisë tonë nuk i mungojnë shumë politikanët, i mungon mendimi teknokratik. Ne nuk kemi teknokrat karierës, nuk kemi eurokrat, pra njerëz teknicist që e njohin politikën evropiane, dhe nuk kemi globalokrat, specialistë që njohin politikat e sotme globale. Unë dëgjova me dhimbje komentin që bëri drejtuesi i BKT-s, i cili tha, me këtë GDP me një shifër, ju arrini Europën pas 65 vjetësh. Dhe askush nuk u morë me këtë punë, sepse pa zhvillimin ekonomik, theti, nuk përpiqet dikush që ta doj vendin, do të doj gjepin. Në këtë kuptim, partitizmi e ka lodhur këtë vend. Pa diskutim. Është koha që më në fund t'i hapi rrugë zhvillimit të këtij vendi nga njerëz me mendje të hapur, me kurajut civile edhe me kulturë. Ju e përmendët kulturën, tash po e përsëris. Platoni thoshte, realiteti është kultura. Njeri dil nga shpella, komandën e ka një det. Faleminderit që do dhe mundësi. Po e them dhe një refleksion tjetër, do me thënë. Po. Me që se jemi në kohë festash. Në që me lejon e jeni 2-3 minuta. Ju jeni në politik, pa diskutim. Kështë premtuar që të flisje për politikë. Ne po flasim për kuptimin mbi politikën në fund fare. A do doja unë t'ishe në vendimarrje, se ky është gjithë themeli. Në qoftë se nga njëra anë, ajo fjala që ka mbajtur aty titulloi fituesit nuk janë ankuesit. Rreth 45 minuta e tillë në Akademinë e Arteve. Po, në Akademinë e Arteve. Çështja është kjo. Të gjitha ato që rendite janë të drejta pas një diskutim, e ka lodhur partitizmi, nga ana tjetër militantizmi administrativ, po edhe si kur tri në punë, një njeri cili ka qenë 18 vjetë specialist, por ishte drejtor dhe u bë specialist, do shkatroj punën e vetë, do shkatroj punën e drejtorit tjetër që i ka ardhur, sepse është i fyer. Te propozimi të zgjidhja. Në këtë sens, unë e thash... Nuk është se kemi një alternativë përveç këtij sistemi që ndojmë, partitë, zgjedhjet, pikrisht se çështja është i gabuar, sistemi ka ardhur nga jashtë, nuk e kemi krijuar ne. Problemi është që kapitalizmi nuk është sistemi amatorëve, është sistemi profesionistëve. Ne kemi kthyer me amator, me zanatçi partish. Ashtu nuk bëhet ajo. Tha zonja Duma edhe Altini për linjën e arsimit të lartë, 35 faqe studim kam botuar unë për arsimin e lartë. Ju a bëra vërtet me shkrim, ju vajta dhe aty ja thash. Po, tha, do ta korrigjojmë, profesor. Kur e bën si e donin ata. Sepse kishin menduar se çfarë do të fitonin me atë strukturë që ata ndërtuan. Por ama, unë folja dhe shpëtova shpirtin tim. Po, çështja është shpëtoj shpirtin e shqiptarëve. Nesër nuk mund të më thot dikush, po ti atje ishe, pse s'fole? Nuk mund të thot Nipi dhe Mbesa, pse s'ke fole? Nga ne kaq mund të bëhet vetë, Grida Duma. Për mendimin tim, Grida, në qoftë se do ma lejo është ta mbaroj. Të merresh me politikë është profesion. Dhe është profesion që nuk fitohet vetëm me eksperiencë. Do një shkollim të caktuar dhe gjithë bota e zhvilluar krijon elitat politike që në shkollë të mesme i përzgjedh, bëjnë shkollat të caktuara dhe kjo që thua është ideale. Është profesion. Duhet përgatitesh. Si mund të bësh fizik po studiuar fizik? Kjo që thua është më e mira e mundshme. Çështja është ç'do bëjmë sot. Dhe a duhet shpëtuar ky vend apo jo? Si kolege, si profesoresh. Të shpëtojmë një nga diletantizmi. Po të bëj një sfidë publike, po nuk më mërkuptosh. E di kur do shpëtoj partitizmi jon, kur ata që vinë nga bota akademike do dalin një ditë parlamentet thonë, unë me këtë grup parlamentar, njerëzish inkompetent, pa integritet moral dhe pa vizione për të zhvilluar këtë vend, nuk qëndroj. Po e dorëzoj sot mandatin dhe po ikuj. Unë do doja të punoja këtu, më fal, me kolegë të nivelit tim, të cilët kanë ardhur këtu jo me koburën e të fortit. Kemi pasur këtë rast. Kemi pasur vetëm profesor Zabit Brokaj. Edhe profesor Iman Bakalli. Zabit Brokaj ka thënë, edhe i heq kapelen,
Tha, kemi 20 vjet që e gënjejmë këtë popull. Kurse unë do të them vetëm një gjë në 30 sekondat e mia. Dhe është shumë i nderuar. Por në qoftë se do ta ndiqnin dhe 20-30 të tjerë, do të fillonte ai katarsisi që them, jo. Shiko Gritan. Iku një profesor doktor me kualifikime brenda dhe jashtë vendit dhe kanë ardhur murator, këpucar, shofera. Po pikërisht pra ky është problemi. Ndër unë kam një qasje tjetër. Absolutisht duhen bërë t'japin dorëheqjen ata tjerët. Dhe jo këta. Në qoftë se nga sistemi do dorëhiqen pikërisht më të mirët, sepse nuk përballojnë dot sistemin dhe imoralitetin imoralitetin politik flasim, pra do të quhet amoralitet të sistemit, ne do përfundojmë keq e më keq. Parlamenti sotëm ka shumë pak nga ata dhe i 10 viteve më përpara ka pasur shumë më shumë. Përkundrazi miku im, ne na duhet një tjetër marrëveshje me shoqërinë. Bashkëtesa me ta ka krijuar një amalgam të pakuptueshëm. Më shumë nga ne, më pak nga ata. Në qoftë se do vazhdojmë prap, hiq dorë ti që unë besoj te politike, cila tek ajo që mbeti? Tani, pas një diskutim... Ajo pa ju do të bjerë. Kush do bjerë? Sepse mendimi jeni ju. Absolutisht. Po të jenë të gjitha ta bashkë, ata nuk bëjnë dot asgjë. Në qoftë se këta të gjithë nuk dolën dhe shkuan si të zhgënjyrë në shtëpitë e tyre dhe bën vetëm profesionin, por në qoftë se do krijonin një forcë politike tjetër. Po, do kërkohet, do krijohet ajo. Të gjithë botën ashtu ndodh. Kjo po. Në qoftë se do ndodhte kjo, atëherë, po pikërisht pra, dakord. Sistemi do kurajon. Po pikërisht pra. Atëherë në këtë sistem, të cilin ne sot nuk e ndryshojmë dot pas nesër, as ndërtojmë dot atë shkollën që do japi efektin pas 50 viteve. E vetmja gjë që them unë për të dashur të mirën e kësaj situate është duhet marr pjesë. Ke ky poshtri sistem të cilin ti mund ta përmirësosh nga pak dhe nuk duhet kemi iluzione për shumë. Dhe jo nga jashtë. Publicitet dhe unë duhet di 2018 e profesor Kabos. Rikthehemi live në Open nderuar shikues. Profesor Kabo, çfarë ka qenë 2018 për ju? Spari jeni ftuar në studio si një njeri, një ndër zërat më influent gjatë 2018-s. Faleminderit, nuk e di. Absolutisht po, të gjitha postimet tuaja publikohen në çdo portal. Atje ka një trafik të madh. Merr klikime në mënyrë të jashtëzakonshme dhe kështu që ne ju përzgjodhëm sidomos nga efekti i madh i online-it dhe ndikimi influenti zërit tuaj. Por ju vetë çfarë ka qenë 2018-a? 2018 ka qenë një vit i mbushur me një punë të jashtëzakonshme, 6 deri në 9 orë çdo ditë, për të mbyllur një studim 12 vjeçar, një libër që titullohet Antropologjia e artit, me nëntitullin Një breng e vjetër për Viktor Hugoin. Është një studim mes antropologjisë, artit dhe filozofisë, që numëron 1100 faqe. Çfarë volumi, profesor? Po, brenda ti është një studim unikal, rreth 400 faqe, për jetën e Viktor Hugoit, dhe raportin e tij me shekullin kur jetoi, me veprën, me reformat që bëri në art, në teatr, në poezi dhe në letërsi. Punë që mori rreth 3 vjet. Brenda këtij libri ka studime unikale për shakespearianizmin në aspektin universal, ka studime për kumptet filozofike në kryeveprën e Shakespearit, Hamleti, ka studime mbi filozofinë në veprën e Migjenit, ka studime mbi jazzin dhe raportet e tij me polifoninë, ku dallojnë dhe ku ngjasojnë. Ka studime unikale, si që është për shembull biografia autorizuar e Tinka Kurtit, ose studime për Mia Luarasin, për Edi Luarasin, për Drita Pelingun, studim për një nga kryeveprat e Vath Koreshit, ka studime për një aktor të hershëm, nuk e di, Altini do ketë dieni për Pjetër Gjokën. Kam luajtur në skenë edhe. Pjetër Gjokën. Edhe për një sër personalitetesh, është një studim unikal i përfshirë lidhur me një nga libër të botuar nga Dino Kubatis, se si ndërtohet psikologjikisht roli në skenë. Kështu që 2018-a përmbylli punën 12 vjeçare, libri ka mbaruar, tash jam në faqet e fundit të
të parathënjes, ka kaluar dhe në korektim letrar, dhe besoj nga janari. Pas ka qenë një vit shumë i mirë atëherë, se kush mbyll një punim të tillë e di se ç'do të thotë. Po. Aspekti tjetër kanë qenë disa ëndrat vjetra që i takova. Doja që, sepse kur mbylla studimin për Viktor Hugojin, mu duk sikur më tha, tashi nuk do takohemi më, sepse çdo mëngjes më duket sikur më priste në tavolinë dhe kur komunikoja me dikë thosha lëre tash atë, të vazhdojmë punën këtu bashk. Edhe pata ëndër dhe e realizova, vajta në muzeum dhe i vajta ke vari. I vura dhe një lule atje, kam bërë dhe një video. E kishte ballë për ballë me varin e Emil Zolas, 3 kate në tokë. Këtu flitet më zë të ullët thuet, sepse respektohet qëtësia. Kështu ishte shënuar atje. Pata një ëndër tjetër që tisha në Dodon, në kryeqendrën pelazgike, vajta, e putha tokën, e unë djeva shumë mirë, unë djeva shqiptari vërtet. Ata i këshin rrethuar se po e restauronin, po urën e shkela regullin në këtë rast, sepse me atë restaurim që po bënin ata, i binte që të mbaronte mbas 100 vjetësh. Edhe e kalova gardin, bërë edhe një video dhe më tha, jo, në vendin tuaj, tha, këshu hyni, tha, i thash unë i respektoj grekët sepse e shkelin regullin. Ajo se mori vesh kur, kush isha unë, se folëm në anglisht, po unë i thash, kur më tha nga vjen, kush je, në fund i thash jam biri Zotit, edhe atje ndaloj biseda, po kur dola jashtë dhe ja vura videon që kisha bërë, 2 miqve të mi ata u rëqethën, tha, si e ke bërë këtu, tha. Edhe guxuam me hodhëm në Facebook, shkuam dhe në Parga, e pash dhe Pargën, atje ishte një fshat jaja që flitet akoma shqipja e vjetër e shqiptarve të Armanitas të Greqisë. Ëndra tjetër ishte të shikoja nga afër pikturat e Gustav Klimt edhe Egon Schiele, sepse si vjet ishte viti i Gustav Klimtin, 100 vjetor i vdekjes, edhe vajta në Vjenë, i pash nga afër, edhe atje kam bërë një video, unë njoha mirë me jetën e tij, bleva libra, bleva 2 riprodhime piktura shumë të bukura. Profesor, si është të jetosh kaq shumë mes librave? A? Të jetosh kaq shumë mes librave, mes personazheve. Të bërë një pyetje që ja bëri një vajzë kolegu tim të Zyrës. Ore, ku i del koha ati, tha. Ai tha, unë nuk e di si i del koha, unë e di që ai vjen, ulet në 9 dhe ngrihet në 3 nga tavolina. Këtë e di shumë mirë, tha. Vë syze, lëshon muzikë simfonike, edhe më thot, tashi, le të vazhdojmë punën. Dhe këtë e bën. Duket sikur jeton vetëm me personazhet. Në fakt jo, deri në orën 3. Po. E fundit ishte që prej 3 vjetësh, studentëve të mi në antropologji i jap librin e Kafkës Procesi, me titull Sa Jozef K, ndjehem unë përballë shtetit dhe sistemit juridik në Shqipëri. Edhe e kisha ëndër që të shkoja tek shtëpia e Kafkës edhe tek muzeumi i tij, gjë që realizova para një jave. Isha në Çeki, atje gjirova edhe një video të gjatë, njofta shumë nga jeta e Franz Kafkës. Kështu që 2018 ka qenë një vit i begat, një punë të mirë, të vyer. Kam vazhduar dhe punën për një libër tjetër që del mas 2 vjetësh, mbi antropologjinë e turmës, gjatë beharit kur nuk boton njeri dhe shkojnë me pushime. Kanë qenë 3 shkrime të gjata lidhur me qytetin, që do të vazhdojnë dhe me një 2 të tjera. Aja radhës është qyteti dhe kultura, kështu që atje do jeni dhe ju me gjitha të punë të shëndetshme. Urime profesor për një vit kaq produktiv që keni patur. Urime vërtet, shpresoj që edhe 2019 aty sjellë. Në fund të këtij vitit jam marrë gjatë edhe me studentët e protestës, po pa dalë në protestë. Jam takuar, kam biseduar, i kam dhënë ide, kemi shkruar bashkë. Gjithë problemi nuk është të rregullohet në tarifat në universitet, të regjistrimit apo të edukimit. Problemi i madh që qëndron pezull është ky. Çfarë atë dheu po i lëm gjeneratave të reja? Ky është problemi. Me pyetje të prerë, me ujëra të ndotura, me klaustrofobi urbane, me prona publike të tjetërsuara, me pasuri kombëtare të përçudnuara, me pronë individuale të pazgjidhur, me shpenzime shumë të ulta për artin dhe letërsinë, me shpenzime shumë të ulta për kërkimin shkencor, me mos marrjen e përgjegjësisë nga asnjë qeveri se çfarë ndodh me objektivat e mijëvjeçarit. Në 2020 në gjithë bota do të bëj analizën çfarë është bërë në 2 dekadat e para me objektivat e mijëvjeçarit. Dhe ne në gusht të 2000-shit e kemi firmosur marrëveshjen e Johannesburgut. Sot se kemi një shkencëtare këtu në krah, sot e gjithë bota punon për atë që quhet inteligjenca artificiale. Dhe në Shqipëri as nuk është shtruar ky problem. Deri ke pluri
inteligjente, jo ke objekti që mund t'jetë Chelsea, ora, po diçka tjetër, një orë ndi që përdorë. Dhe në qoftë se nuk shtrohen këto detyra, atëherë të gjithë ne jemi të shqetësuar, sepse s'kemi përgjigje për pyetjen, ku shkon Shqipëria? E kujt është Shqipëria? Çfarë temash në 2019-ën? Kush e ka në dorë fatin ton? Jo, ne nuk do të lejojmë më në 2019-ën që fatin ton, fatin e fëmijëve tanë, fatin e gjeneratave të ardhshme, ta kenë profanët e politikës, të cilët kanë treguar në të shumtë, nuk po merrem as me korrupsionin, as me allishverishet, janë të pazotët të ndërtojnë një Shqipëri evropiane. Beson profesor se do të ndodhë kjo? Si do ta bëjmë të, që nuk do ta lëmë në dorë të tyre? Çfarë do ndodhë në 2019? Unë besoj ke kjo zonja këtu, që erdhi nga internimi dhe mbrojti doktoraturën. Unë besoj ke ky zotria këtu, i cili nuk e ka pasur të lehtë të stigmatizoj politikanët, pavarësisht se tash mund ta kenë rehat, po në fillim nuk besoj ta kenë rehat. Unë besoj ke pjesa akademike e gridës, ka i takimi atje, ke pjesa politike, jo, nuk besoj. Unë besoj ke këta që janë këtu, ke gjithë ka këtu, që janë pjesa më e varfër e shoqërisë shqiptare. Unë besoj ke kameramanët. Unë besoj ke ty. Open, të hapim mendjen. Po su hap mendja, Shqipëria do të mbetet si shtemu në studimin tim fundamental, historikisht mbas frëngjis se e shikon të gjithë botën. Historikisht mbas frëngjis se gjithë bota nuk e shihte. Ne kemi frikë endet na shikoj bota, se s'jemi të përgatitur kulturalisht të përballemi me ta. Unë jam shumë krenar që e mbylla vitin i ftuar në Prag për të mbajtur një leksion për veçoritë e komunizmit dhe tranzicionit në Shqipëri. Vjem shumë i nderuar. E di që është Praga, universiteti i dytë në Europë. Protestantizmi fillimisht ka filluar atje, pastaj kaloi në Gjermani me Martin Lutherin. Është janë Husi, që në shekullin 13. Por ju do profesor, ju do më premtoni që gjatë 2019-s nuk do t'i refuzoni kaq shpesh ardhjet në studio. E dashur e ne do t'i ndërtojmë panelet bashkë. E di pse kam refuzuar. Dhe shumë nga këto tema. Ja pse kam refuzuar. Ja do ta them tash shumë miqësisht. Unë do të bëj panelet me aq kujdes, duke respektuar çdo. Kur u hap viti akademik, unë të takova këtu në Obor dhe të thash, pse nuk bën një emision për arsimin e lartë në Shqipëri, po merresh me gjënsilën? Pse? Cila është më e rëndësishme? Fati një vajze, unë nuk jam që në përkëmbet fati i saj, se dhe fati i saj njerëzor është. Apo fati arsimit të lartë. Po në fakt nuk ishte thjesht fati një vajze dhe ajo. E dashur, të thash, Eni, mos pranoj kompetencë profesionale në studion tënde, ku ngatrohet grushti i shtetit me... E kujtoj, është saktë, dhe keni thënë, profesor, e vërtet. Keni bërë një status Facebooku për të, po, nga puçi institucional. Dhe unë nuk mund pranoj të vinë në tavolinën tënde dhe ti flasë audiencës shqiptare në gjithë botën me njerëz që nuk e kanë turpin deklarojnë që po mirë çat keq e ka të kesh shok një kriminal. Më fal tash. Me atë unë nuk ulem në tavolinë. Unë jam me këtë këtu, me djersën e ballit. Me ata njerëz unë nuk ulem. Kur të kesh panele si ky sonte, unë nuk të refuzoj. Do bëjmë panele si ky sotme që të mos refuzosh studion televizive Open, sepse në këtë moment, në mënyrë të veçantë të rrugës shikues, që se kemi ardhur dhe në fund, dua të flas për 2018-ën time, që në fakt ka qenë profesionalisht një vit marramëndës sa i takon ritmit dhe sfidave që më është dashur të përqafoj. Në fillim të vitit programi ka ardhur 3 herë në javë për teleshikuesin, ndërsa Vera me vendimet e veta rinovuese, transformuese, evoluese, e transformoi disi situata, na solli në Top Channel me një logo të re dhe me një sfidë shumë të madhe përpara. E sigurisht ka qenë pika kulmore e këtij viti profesional, një vit i jashtëzakonshëm. 100 ditë të Open në 100 sekonda. Ishte materiale. Mirë se erdhët në Open. Mirë se erdhët në Top Channel. Mirë se erdhët në Open. Si gjithë pat. Me mua është në mbrëmje, është shpërtari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Me mua është ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha. Me mua sot është presidenti i Republikës Ilir Meta. Mirëmbrëma.
Me mua është Monika Kremati, kryetar e LSI-s. Është Agron Gjafaj, zëri i audiobërgjimit. A duhet apo jo të intervistoja Gjysjela Maloko? Shqipëria duke se ka hyrë në një stin protestash. Isha unë vendsaj, të kësha dhënë dorëheqjen. Ka në studio të pushojnë se unë duhet flasë. Dhe flasë sonte me Arbin Ahmetin, Ministër i Financave dhe Ekonomisë, më mbrëma. Një mini proteste vogël e banorëve të unazës së madhe u improvizua sot përpara Top Channel në pritje të Ministrit Damian Gjikmurit. E janë në parlament të sot dhunat e gruas. Një shikoj konviktet, vënda e popull, miserabilitet, njerim. Në studio me mua dhe publiku neopon janë ullur një grup studentësh. Nuk ka as përfaqësi, as negociat, as asgjë. Do të flasim sot për një vrasjen që trazoi Athinën, por edhe Tiranën. Të vi të hënën në mëngjes, tek Luizni. Mbi të gjitha, ju falenderoj ju të nderuar shikues që keni qenë kaq të shumë që na keni ndjekur. Natën e mirë. Ishte rrugtimi i Open në këto 100 ditë në Top Channel nderuar teleshikues, duke falenderuar drejtuesit e televizionit për besimin dhe mbështetjen. Open ju lë takim në datën 7 janar. Gëzuar vitin e ri, qoftë një vit i mbar për gjithë ju që jeni me mua këtu, gjithë që na keni ndjekur dhe keni qenë vërtet të shumtë që na keni ndjekur në këto ditë, në këto muaj. Falenderime vërtet të sinqerta për gjithë ju teleshikues që keni qenë kaq të shumtë që na keni ndjekur. Na keni ndjekur, por edhe na keni motivuar. Mos harroni. Open, i hapur për gjithë. Natën e mirë.